How is that a lie? Çfarë është rënë? Çfarë është gënjeshtër? Ti ke thonë çka thonë bllo. Pik, ka më ndër. Tash ti elaboro po desh, pse tha u hap tema? Pse u hap tema se çato ishin diskutime të javës, normal që në dark hapen tema të shpirt. Deshës deshë. Do të fik ty. Isn't that a threat to you? A nuk është kërcënim? The warning, po. Po hame, pushka ka të boftë, nëse. I love this. Le vërdis mu me qenë kundër teje. You know? Kur e di me argumente që nuk jam kundër teje se kam ina ty personalisht. Po, me gjitha që ke thanë që unë po ti replikoj. Dhe po të demaskoj. Sorry, not sorry. You say what you say. Maje tash. Kjo është loja këtu të... Exactly. Njëzit, mi ndjerë ato që e kanë majtë me jena për një farë kohaj dhe... Po kjo tash është të një presionin. Se komuniteti LGBTQ+, është shumë i madhë. Edhe ti, me këto komente, e bën e gropën. Se dhe këtë televizion që ti del, ka njerëz të këti komuniteti. Më thonë, it's... It's the industry, është industria e tillë. So, nuk e bëj, nuk është e mbroj të drejta të komunitetit për shkak se jam televizion ose për shkak se jam në industri e tillë, por mbroj të drejta të humane me dasht. Kaq. Po që shu duhet me zemër, se e bën më vërtet. Nuk e bëj për të duke mirë, just me. I swear, though, I don't. Balang. Balang, po, ten. Kush do pashtet? Baba mu pak. Merke. Bëf mirë, bëf mirë. Thank you, shkërë të rëqë. So, you threaten me, I'll end you. Thank you. Has been some nice with like that. Sorry. Sorry, Jazzy. Po në mënavat që dje? Edhe... Apo? Sot, në është... Ti së mësobi me dhe? No, but I like it. I'd rather this. Dhe I bërgjë të gjithë. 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 Dhe I bërgjë What? I didn't say it for you. Se kam thonë për ty, e të kam vetë për vetë. So, no, s'na kam, no. Ta o zemër, kam nevoj për qosha me bo, po. I në shëve lepsin. Arva ti? Po ku janë kanë? Qa? Po, s'ka në ardha la, jo? Po, arva në ardha, i Po, me, po. Yeah, I need to. Se kam free.